që prej ditës e djeshme, vllaznia ka nisur një cikël të ri stërvitor, pasi kanë konsumuar përgatitjet për ballafaçimet europiane të Konferenca Ligë, ku pas dy ndeshjeve u eliminuan që në turin e parë, skuadra shkodrane ka nisur një cikël të ri stërvitor që ka të bëjë me përgatitjet finale të pjesëmarrësve në kampionatin shqiptar, edhe që në ditën e djeshme, e cila ishte e para e kësaj jave në programin e teknikut Miguel Memeli, kanë qenë kërkesa dhe ngarkesa të larta të aspektit fizik. Nga sa bëhet i ditur, një ngarkesë e tillë do të vijojë të jetë në fuqi edhe për rreth 2 javë për të ulur në normalitet më pas në javën e fundit në prag të startit të superiores, e cila zyrtarisht nis të shtunën e 19 gushtit. Por kjo periudhë përgatitore do të shoqërohet edhe me ndeshje miqësore që sipas drejtuesve pritet të jenë 3 të tilla. E para është programuar të luhet pas ditën e së mërkurës, 26 korrikut, duke patur përballë Laçin e kategorisë superiore. Ndeshja e cila do të luhet në stadiumin Loro Boriçi, duke nisur nga ora 18, krahas testimit të skuadrës në përgjithësi, ka për qëllim të vëzhgojë nga afër edhe lojtarët që janë në provë në radhët e vllaznisë. Me interes pritet testimi për futbollistin turk Burak Enes Ükiç, i cili është bashkuar me skuadrën e seancës së hënë. Nga sa bëhet e ditur, përfshirja e këtij futbollisti që luan në rolin e mesfushorit në stërvitjen e vllaznisë vjen si rezultati i bashkëpunimit që klubi Vllaznia ka patur më herët me klubin turk Antalyaspor. Por, për pos futbolistit turk, kjo miqësore mund të jetë një tjetër moment testimi për mbrojtësin shkodran, Dritmir Beci, i cili pas largimit nga Skënderbeu, ku luajti sezonin e kaluar, kërkon të bindë drituesit për të veshur kuqe blu. Beci u aktivizua dhe në miqësoren me Budućnostin dhe pritet tashmë vendimi i dyshes me Meli Plori për firmosin zyrtare mes Vllaznisë apo jo.